Qartë, pra, është... Duhet me ba, duhet me luftu së pari fukarallekut, fukarallekun e mevnjes, dhe fukarallekun shumë. E vërtet. Ja, me që jemi këtu, Erion, ti e nuk e ndan dot, pavarësisht se pjesa jote profesionale, aktrimi, është profesioni i parë, po edhe si detyrë flas drejtimi në Kolonjë. Sa shqetësuese për shkakun gjendet kjo edhe në zonat të cilat nuk janë si kryeqyteti, nuk janë metropola? Shiko, unë mendoj që është më shqetësuese në zona më të thella, është edhe më shqetësuese. Sepse në zona si e jona do të kuptosh e para njëherë me mentalitet, që ta bindesh burr që gruaja e vet nuk është pronë atij, që ai nuk është superior në marrëdhënie, që ai është vendimmarrja absolute në marrëdhënie. Ne kemi programe që në fakt edhe na suportojnë, po ma beso Flor, është prezente dhe dhuna ndaj gratë, është prezente. Ne kemi një qendër sociale të tërë që ka dhe emrin e motrave që jadë, për fatin ton të keqë nuk ngellet kur pa punë. Për fatin ton të keqë nuk ngellet kur pa punë dhe është të mërshme, është realisht e të mërshme. Ja, dhe... jam mësë shumë ti zonja vajza nga zonat rurale? Apo dhe nga qyteti, Erion? Mësë shumë të janë nga zonat rurale. Dhe unë e përjetoj dy fish këtë problem, sepse ka zonja që fajsojnë vete. Ka zonja që fajsojnë vete. Ka gra që ende nuk janë të bindura që... Pra që janë ato fajtoret? Po, e pata unë fajnë që a ju ndze edhe ushtroj dhunë, edhe e pata unë fajnë që a ju mërzit edhe... Dhe të vishit dhe denoncimet për shkak për të regulluar situatën e familje? Nuk po e lejojmë, këta edhe kemi një kujdes social edhe nga UN-ën edhe nga UNDP-a, ne kemi program shumë të mirë në fakt që po e ndjekim dhe nuk e lejojmë më të rejqen e denoncimit, apo edhe kur ka program social vazhdon ti monitoroj ato dhe nuk lejon afrimi, ne kemi qenë sociale me 25 shtetër kapacitete, pronë të gjitha kushtet, dinitoze, madje luksoze, strehimi për zonjat, i mbajmë në kujdes social, fillojmë trajtimin psikologjik, i mbajmë në kujdes ligjor për të fituar statusin, për të shkuar drejt divorceve dhe gjitha në ratë. Por, thash, unë mendoj që këto gjëra ndodhin në ratë të parë për të bindur fenomenin, për të ndryshuar mentalitetin, është ullëritës, ne kujtojme për dashurin. Edhe mbështetja, Erion,